Karistis, dy njënja bashamizin, dukur fukarallak ka po shpër. Po më dojë këtë apet, dojë me ronë qatë fukarallak. E këty në here, pasam e shola zbim qatë dreze, ku për du me qitë si të prejqë. E kënë bashku dë, dë gjanarë të një fukaronë, dherë i vinë shpe. Pe ta koti zaefke dhe me këpej pasunije. Duhet më shtru diqka më hongër, se ata që në herë e sashin badiova. E me gjë, pej fukaraloku diqka u bo më hongër, po asë kjo asë mrena me ishti, jo për s'ka po asë venë ku me ishti. E shtin që aty të dira bërit, u jeb diqka më hongër në dërë, edhe u thetë, valoj që shtu me ta koto, që ku me bunë, ju një konë për diqka tjetër, po që kjo këta koti jemë. Kur ka thonë kështu me gjë për diçka tjetër, e ke pa pas menën të vajhuni gorri qatë.